një live do kemi shumë tema në një. Do flasim pak fillimisht se çfarë ndodhi te workshopi, çfarë ndodhi në ato 3 ditë jashtëzakonshme që ishim bashk. Pastaj do ju them pak sepse ka shumë lidhje me ato që ndodhi në workshop. Do ju them pak që si të rrisim energjinë, si të ruajmë energjinë, si të gjejmë mundësi për veten tonë, si të gjejmë zgjidhje për veten tonë. Ndoshta mund të jesh në një situatë që do një zgjidhje ose do të gjesh një rrugë të re. Dhe sot do bëjmë një meditim. do ta shpjegoj pastaj se do ta shpjegoj pastaj kam gjithatë grafik për meditimin, gjithatë grafika për gjetjen e zgjidhjeve dhe si të gjejmë zgjidhjen në jetën tonë. Dhe në fillim do flasim për workshopin sepse ishte diçka e jashtëzakonshme dhe të gjithë ju që ishit në workshop dhe jeni këtu, ju përgëzoj nga zemra ime, ju përgëzoj për gjithçka që keni bërë, vërtet urim dhe jam pafund krenare për ju, pafund krenare me të gjithë punën që ju keni bërë me veten dhe të gjithë punën që u bën ato 3 ditë. Ishin 3 ditë jashtëzakonshme, ishin 3 ditë ku ne erdhëm faktikisht, ishim të gjithë aty dhe erdhëm faktikisht nga dashuria. Është një forcë e vetme që ty të bën të lëvizësh gurë, të lëvizësh male, sepse e di që nuk është e thjeshtë të vish ndonjëherë në këtë event, ka shumë gjëra ndonjëherë që na pengojnë. E dim që si është jeta dhe shumë nga ju kishit kaluar shumë gjëra që ishit aty dhe për shumë nga ju e di që ishte vështirë të ishit aty dhe jam jashtëzakonisht krenare me punën që bët për të qenë aty në ato 3 ditë. Ishin 3 ditë të jashtëzakonshme. Sollëm parajsën, pjesët e parajsën në tokë dhe jam realisht shumë krenare për gjithë punën që kemi bërë bashkë. Dhe çfarë ndodhi në ato 3 ditë faktikisht ishte se unë doa ta nis në fakt me një vendim që kemi marrë me Marvinin për këto 3 ditë, sepse është diçka e re që ne bëm, 3 ditë një workshop, 3 ditë ishte diçka shumë e re që ne morëm një vendim për ta bërë. Dhe ishte diçka që do ta bënim në Tiranë dhe normalisht që energjia është ndryshe, në plazh, energjia është ndryshe në qytet. Po shumë nga ju që nuk kishit mundësi që të vinin të shkëputeshit plotësisht, të vinit në Golem, patën mundësi që të vinë në Tiranë. Dhe çfarë ndodhi, na duhet të merrnim një vendim në fakt sepse shumica e workshopeve, shumica e këtyre 3 ditorëve që organizohen, në fakt çfarë ndodh? Ne kemi eksperiencë edhe ndërkombëtare, kemi qenë në workshope ndërkombëtare. Dhe normalisht në 3 ditë çfarë mund të bësh në 3 ditë? Mund të japësh bazat e meditimit, mund të japësh një teori të thjeshtë, mund të japësh një frymëmarrje, mund të japësh diçka që pak a shumë sa të futesh. Domethënë në retreat-en nuk mund të quhet retreat, por në workshop-e 3 ditore ndërkombëtare që ne kemi qenë, pak a shumë është diçka që ti futesh tek puna. Domethënë ti prezantohesh me punën, e kupton pak më mirë. Edhe mund të jesh ndoshta pak në një nivel fillestar edhe pse ka dhe shumë të avancuar që vinë në këto workshop-e 3 ditore dhe tham, pra na duhet të merrnim një vendim. Dhe vendimi ishte që sidomos kur duke ndjerë dhe energjin tuaj, sepse unë bëj live, ne kemi shumë kohë që punojmë bashkë me njëri tjetrin dhe juve faktikisht jeni të trajnuar në shumë aspekte dhe prandaj edhe live jeni të trajnuar me shumë aspekte dhe meditimet në YouTube janë goxha të avancuara dhe me Marvinin e morëm një vendim që tham që ata janë gati dhe në këto 3 ditë ne do sjellim, do bëjmë maksimumin, do në këto 3 ditë edhe unë dhe Marvinin do sjellim një energji të jashtëzakonshme, do i ndihmojmë që të arrijnë për çdo lloj gjë, për çdo lloj qëllimi që ata kanë ardhur. Dhe normalisht që do dhe bashkëpunim, prandaj ju bashkëpunuat në mënyrën më të jashtëzakonshme, ne ishim gati, ju ishit gati, të gjithë pjesëmarrësit ishin gati, do më thënë mbi 150 veta, ishin gati që të fillonim edhe që në ditën e parë të harmonizoshim komplet me energjinë e njëri tjetrit, sepse në ditën e parë normalisht duhet të jetë kështu thjesht si hyrje, një diçka e thjeshtë, po jo që në ditën e parë, qëllimi edhe e imi dhe i Marvinit, edhe i gjithë pjesëmarrësve ishte që të bëheshim një.
dhe të gjithë u bëm një zemër, një mendje, një shpirt, dhe sepse të gjithë kishit ardhur me një qëllim, sepse ndonjëherë për të arritur diçka duhet të jesh i qëllimshëm, edhe normalisht edhe të lëshohesh te panjora. Ishte e jashtëzakonshme që në ditën e parë kur unë kam bërë meditime dhe kam dëgjuar shirimet e para, thash ja dolëm. Edhe dua që ta dini se është vërtet diçka për të qenë krenar, vërtet diçka për të qenë krenar me veten, sepse ndonjëherë ti mund të futesh te meditim, mundesh që të lëshirohesh brenda orës, po të arrim që të gjithë së bashku, si grup, të bëhemi një zemër, një mendje për kaq pak kohë, është diçka e jashtëzakonshme. Dhe dua t'ju them që tani ju dua pafund. Ishte diçka që krijuam, sollën pjesa për ajse në tokë, ndodhën mrekulli, ndodhën shërime. Energjia u rit në mënyrë të jashtëzakonshme. Unë faktikisht ju tregova sepse e matim energjinë. Çfarë bëjmë? Matim energjinë çdo ditë. Edhe çfarë ndodh aty? A ditën e dytë ose të tretë, unë ju lajmëroj se çfarë ka ndodhur, a ja kemi dalë apo jo? Edhe i lajmërova që ja keni dalë, dhe energjia i thash është rritur me 4.5 herë, që do të thotë 450% më shumë se sa normalja. Dhe edhe kjo është diçka e jashtëzakonshme, se për 3 ditë është... Pra nuk është diçka shumë e re që kemi realizuar të gjithë së bashku, nuk e gjen në retrite ndërkombëtare, ose në workshopet 3 ditore ndërkombëtare ku kemi qenë. Pra është diçka që keni arritur dhe duhet jeni krenar për veten tuaj. E them sepse duke parë dhe matjet, po çfarë ndodhi pastaj? Çfarë ndodhi pastaj? Ishte kur kontrollova matjet, ishte shumë interesante, pash një pjesë të matjeve që kishte shkuar energjia, një moment 17 fish më shumë se sa normalja, 17 fish. Jo 4.5%, jo 4.5 herë, po 17 herë më e lartë. Domethënë sa i bie 1700%. Edhe aty e kuptova që ja dolëm të gjithë së bashku. Ishte jashtëzakonshme. Dhe çfarë ndodhi faktikisht? Në këto 3 ditë qëllimi ishte në këto 3 ditë çfarë ndodhi? Patëm kishim meditime manifestimi, kishim meditime për tërhequjen e frekuencave të një jete të re, për frekuenca të mrekullisë, të shëndetit. Kishim meditime për shërim dhe kishim faktikisht meditime të ndryshme shërimi. Në një meditim shërimi që kishim, është meditimi standard. Pra dhe atë meditim që kemi bërë bashkë normalisht që në sallë është më i fuqishëm, është një meditim shërimi ku ti lidhesh me zemrën, pasaj lidhesh me burimin, edhe të rreq frekuencën. Frekuencën e shërimit. Dhe aty normalisht që unë shpjegova shumë dhe nga ana shkencore, dhe kur i lexova pastaj më kishin thënë që ishin shpjegime nuk i kishin dëgjuar asnjëherë, sepse ai shpjegim për frekuencat që dhashtë për mënyrën se si ne krijojmë nga zemra, për herë të parë dhash një shpjegim shkencor me fakte se si ne krijojmë nga zemra. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, faktikisht ju bëri shumë të edhe ju që kishit ardhur, kishte fillestar. Fillestar që kishin ardhur për herë të parë, nuk e din që ose erdhen me zorë ose jo, po pastaj kur më shkrojtën, nuk donin më t'iknin, edhe do vazhdojnë absolutisht me meditimet, aty mësuan si të meditonin, mësuan bazën shkencore të meditimit, sepse është shumë e rëndësishme të mësojmë se çfarë po bëjmë dhe pse po e bëjmë. Për shembull, ç'është kjo frekuencë që ne po tërheqim? Është frekuencë e shërimit. Me çfarë në meditim kur futemi, me çfarë lidhemi ne? Ne lidhemi me zemrën, ne lidhemi me atë që na ka krijuar, ne lidhemi me burimin, ne lidhemi me dashurinë. Dhe aty u krijua një dashuri e jashtëzakonshme, do t'ja them një nga faktorët që ndodhin shërimet. Dhe në këtë meditimin e shërimit, që ne tërhoqëm frekuenca, çfarë ndodhi? Pati shërime. Ishte një vajzë që kishte vite faktikisht me një dhimbje në gjoksë dhe në krahëror, nuk arrinte dot as të flinte nga kjo anë. Erdhi faktikisht papritshmëri dhe i ndodhi një çlirim i jashtëzakonshëm.
komplet e gjithë energjia i përshkoi trupin dhe val kaloni në trup dhe pastaj përjetoi një çlirim edhe ishte komplet e lirë nga nuk ishte më dhimbje, nuk ishte më shtrëngim. Ishte jashtëzakonshme, pati shërime të fëmijës së brendshëm. Ishte një vajzë që më tregoi se edhe ajo kishte në momentin që u fut në meditim, në fillim ishte arriti të futej shumë thellë dhe çfarë ndodhi ishte se po shikonte versionet e saj nga e vogël, nga kur ishte e vogël deri në mosha të ndryshme dhe i kalonin dhe çdo version që i kalonte shoronte diçka, çdo version që kalonte shoronte diçka. Dhe shëruan trauma të viteve të ndryshme që janë të grumbulluara në trupin ton. U liruan nga bllokimet të ndryshme emocionale, pati persona që falën njerëz që si kishin falur prej kohësh, kishte edhe këtë merja vesh, faktikisht e mora vesh dhe nga mesazhe, sepse kur i dërgova matit dhe i pyeta çfarë ndodhi, po e kuptova dhe në fund të çdo meditimi shkoja tek personat që kishin çlirim emocional, edhe shkoja e asistoja dhe më tregonin ngjarje të ndryshme dhe kishte shumë raste faktikisht që arritën të çlironin diçka shumë të madhe. Arritën të çlironin faktikisht raste të ndryshme, ishte disa raste të ndryshme, të cilat kishin humbur një prej prindërve. Edhe kishte ngelur si lëndim edhe nuk arrinin dot që të testin në jetë, të shihonin jetën, ndjeshin në faj. Dhe në një meditim brenda orës ata ndjen gjithë dashurinë e humbur, gjithë dashurinë e ndjen në zemrën e tyre dhe kuptuan që ajo dashuri nuk e kishte lënë kur dhe ishte aty me ta dhe e kuptuan dhe e ndjen në zemër dhe ajo dashuri nuk u largua më prej tyre. Dhe arritën të çliroheshin nga të gjitha ndjenjat e fajit, nga të gjitha ndjenjat e ulta. Edhe kur ma treguan këtë për mua ishte lumturia më e madhe. Kishte edhe shumë histori të tjera, çlirime emocionale nga më të ndryshme, çlirime të fëmijës së brendshëm. Kishte shërime mekanike, kjo ishte shumë interesante, kishte shërime mekanike, ishte një rast për shumë kishte problem me bryllin, nuk arrinte dot ta lëviste, sepse dikur ka patur një ndrydhje dhe gjithmonë bënte një lloj kërcitje. Pastaj më vonë pas workshopit tha e lëviz lirshëm, nuk e di se çfarë ka ndodhur, ndoshta është energjia, sepse energjia u rrit shumë. Do ju them edhe se çfarë ndikoi te shërimet, ishte energjia. Ishte energjia elektromagnetike që se çfarë janë këto, pse u rrit 1700%. Çfarë është kjo energji? Është energji elektromagnetike, e cila krijohet nga zemra. Çfarë bëjmë ne? Qëllimi është të harmonizojmë zemrën me mendjen dhe harmonizojmë pasaj të gjithë së bashku si grup dhe imagjino nëse ti harmonizohesh komplet të gjithë bashk si grup, do të thënë ka një harmonizim komplet total si grup, çfarë ndodh? Fuqia e zemrës bëhet një. Pra, një zemër nuk është më një zemër, janë 150 zemra. Janë 150x dhe është një amplifikim i fuqisë elektromagnetike, pra amplifikohet shumë. Dhe kjo ndodh, kjo sjell pastaj sjell çlirime të sistemit nervor, çfarë bëjnë? Çlirojnë emocionet, çlirojnë të kaluarën, çlirojnë edhe trupin, gjëra mekanike që ndodhin në trup. Domethënë, shërojnë probleme mekanike që janë në trup. Është shumë interesante. Unë kam mbajtur shënim sepse nuk dua që ti mirëmbrëma, përshëndetje. Po do ketë meditim na pasi të mbaroj shpjegimin. Do ketë edhe një shpjegim për si të gjejmë zgjidhje, sepse po kjo pjesa përpara shumë e rëndësishme. Çfarë ndodhi tjetër? Ishte që sepse shumë e rëndësishme për shërimet është energjia. Jo vetëm energjia, por edhe dashuria. Përveç energjisë që u rrit jashtëzakonisht shumë e rëndësishme dhe është edhe dashuria, ndjenja e dashurisë, ndjenja për kujdesit, për veten, për njëri tjetrin edhe aty ato 3 ditë faktikisht ishin të jashtëzakonshme kur përqafoheshim me njëri tjetrin, kur pas çdo meditimi kishte çlirime, kishte njerëz që
ishin aty për njëri tjetrin, edhe për mua kjo ishte lumturia më e madhe. Ju erdhët aty në momentin që ti je aty dhe qëndron në meditim. Dhe në çdo meditim që të qëndrosh, qëndro aty me një qëllim të fortë, po le të jetë ky qëllim i dal nga zemra jote, i dal nga dashuria për jetën tënde, nga dashuria për të ardhmen tënde, për të ardhmen tënde, për familjarët e tu, nga dashuria për të krijuar ti diçka për veten tënde. Dhe kjo dashuri është shumë arrin të, pra, se është një pyetje këtu, si arrit kjo energji, do t'ja u them. Normalisht energjia e grupit është diçka tjetër, sepse ne harmonizojmë 150 zemra bashk, pra është fuqia e 150 zemrave bashk, po edhe vetë mund të arrish një energji shumë të lartë kur harmonizon zemrën me mendjen, me sistemin nervor. Unë faktikisht e kam vendosur që do lajmëroj një surprizë faktikisht, sepse kam vendosur që bashk do bëjmë një program, do jetë një program falas, do jetë një program për të gjithë, sepse eventet tona tani, eventet e mia bashkë me Marvinin, patëm një kërkesë të jashtëzakonshme, pati shumë kërkesa edhe nga Kosova, dhe do vim në Kosovë, do vim së shpejti në Kosovë, do t'ju lajmërojmë datat, jemi shumë të lumtur me zipresim, po kemi vendosur që eventet tona do jenë të fuqishme. Eventet tona do jenë transformuese, njësoj si që ishte ky workshop në Tiranë, njësoj si ç'është retreati, dhe kam dëshirë që t'ju përgatis më përpara. Pra kam dëshirë që së bashku të bëjmë, do nisë një program, dhe ky program do jetë falas, do jetë për të gjithë. Ta shikojmë si do ta bëjmë ose live në Instagram, ose live në YouTube, ose në të dyja, por që do jetë falas dhe do t'ju përgatis. Do bëjmë bazat e meditimit, po jo vetëm bazat e meditimit, do e mësojmë çdo gjë me themel dhe çdo gjë do ta mësojmë ashtu siç duhet, që në momentin që ne të jemi live bashk, ne të jemi gati. Ju dua të gjithë gati kur nëse do vini dhe do jemi bashk live, do jeni gati. Edhe pse faktikisht edhe pse pati shumë persona që ishin për herë të parë, edhe kur i pyeta për shembull, bisedova pak, më thanë që i kishin rekomanduar të tjerët, donin të mësonin meditimin dhe i kishin rekomanduar që nëse do meditim shko te Arte Gogo. Kjo më bën shumë qefi në fakt, po ishin aty, ishin të rinj, nuk kishin medituar asnjëherë, pra nuk kishin medituar asnjëherë dhe ishte jashtëzakonshme, sepse patën çlirime në trup, çlirime, jo vetëm çlirime emocionale, patën shumë çlirime emocionale, pastrime, po dhe ndjen energji në trup, ndjen zemrën, ndjen energji në trup. Edhe kjo ishte shumë e bukur, se më thoshin çfarë është kjo që po ndjej, ishin ikën pasaj të lumtur, ikën me një energji shumë të mirë. Dhe faktikisht çfarë ndodhi ishte se shumë persona pra e patën shumë thjesht të hynin në meditim. E patën shumë thjesht, por normalisht që kishin nevojë që të ishin të vëmendshëm gjatë teorisë dhe ishin persona që kishin vërtet një vullnet shumë të mirë, dhe realisht edhe unë dhe gjithë personat e tjerë që ishin të avancuar në atë workshop, sepse erdhën dhe shumë të avancuar që u futën direkt, dhe ata persona që janë të avancuar kanë përjetuar dashurimin, kanë përjetuar shumë gjëra dhe aty vijnë për të përjetuar një dashuri më të madhe, për të përjetuar përjetime të larta mistike, lidhje me burimin, pra lidhje më të lartë me zemrën, me atë që na ka krijuar. Dhe e përjetuan aty, e përjetuan në 3 ditë, kjo ishte jashtëzakonshme. Pra edhe unë edhe personat që janë të avancuar, ju falenderojmë shumë të gjithë ju që ishte për herë të parë, edhe në ndoqët me përpikëmëri, dhe realisht kishit një vullnet shumë të mirë, një dëshirë shumë të madhe për të bërë një. Dhe aty u bëm një. Kjo ishte gëzimi më i madh, sepse dhe personat avancuar dhe persona fillestar arritëm që të bëheshim një. Dhe këtë e bën dashuria. Këtë e bën dashuria vërtet. Prandaja, çfarë po thosha? Sepse po kaloj nga një temë në tjetrën, atë programin do ta lajmëroj. Çfarë po thosha ishte se
çfarë ndodhi, ne nuk bëm vetëm meditime, ne nuk bëm vetëm meditime shërimi në një farë mënyre individuale, po bëm edhe meditime shërimi në grup. Do të thonë grupe. Aty ishim shumë veta që morën morën energjinë e shërimit ose energjinë e dashurisë, unë e quaj edhe energji e dashurisë, sepse ishte vërtet dashuri që buronte nga zemra të tyre personave që dhanë shërimin, dhe kishte grupe me nga 6 ose 8 persona që jepnin shërim një personi. Edhe u bëm disa grupe të tilla në sallë, edhe aty u rrit energjia jashtëzakonisht shumë, dhe unë e shpjegoj gjithmonë që shërimi mund të ndodh edhe për personin që merr energjinë e shërimit, pra që merr atë dashurinë, dhe shërimi mund të ndodhë edhe për atë që e jep energjinë e shërimit, që në një farë mënyrë reflekton frekuencën e shërimit, sepse në qoftë se ti merr frekuencën e shërimit në trupin tënd, ajo frekuencë, ajo energji që vjen në trupin tënd, ajo do të shërojë një herë ty dhe pastaj do të shërojë atë tjetrin, sepse nuk ka si të jetë ndryshe. Një shërues i mirë është ai i cili trupi ti është shëruar, mendi ti është shëruar, shpirti ti është shëruar, zemra është e hapur, dhe sa shumë zemra që u hapën, ishte jashtëzakonshme. Pati shërime të personave që dhanë energjinë e shërimit, ishte një rast shumë interesant. Mu dukta sikur nga barku sikur lëvizit diçka ose sikur rrëzuat diçka, dhe un faktikisht kishte një vezore të ngjitur me mitrën që i kishte ndodhur nga operacioni prej lindjes, siç e dim ka goxha komplikacione lindja, dhe që prej atyre kishte probleme me menset, kishte dhimbje, që nga i moment tha erdhën menset, u çliru domethën mitra, edhe nuk kishte më dhimbje. Dhe kjo ishte jashtëzakonshme, nuk kishte më dhimbje. Kishte shumë raste të tjera të personave që dhan shërimin, që u shëruan nga lëndime nga më të ndryshmet. Ishte rasti shërime të fëmirisë, shërime të kujtimeve, arritën faktikisht që të falin persona dhe arritën të hapnin zemrën. Sepse është një gjë kur në momentin që ti bën një meditim shërimi për dikë tjetër, zemra jote ka nevojë të jetë hapur, dhe në momentin që ti jep dashuri një personi tjetër, atëherë personat të cilët më përpara nuk kishin arritur dot ta hapnin zemrën, sepse ndonjëherë ka njerëz që nuk arrin dot ta hapin zemrën e tyre për veten e tyre, po janë mësuar që e hapin për dikë tjetër, dhe ndodhi që zemrat u hapën shumë zemra, dhe pati shumë shërime. Ishte një rast që pati një shërim shumë të madh, edhe unë faktikisht bajta tek ajo, edhe në momentin që i vendosa dorën në zemër, edhe po i thosha disa fjalë që të çlirojë emocionalisht, se ndonjëherë kur kalon energjia në trup, ndodh çlirimi emocional, ndodh çlirimi i gjithë të kaluarës, ndodh çlirimi i gjithë traumave, ndodh çlirimi total i gjithë trupit. Edhe kjo ishte shumë e bukur, çfarë ndodhi ishte se i thosha disa fjalë të ndryshme, dhe kur i thash që ti e dhurat për botën, i thash, opa, e ndjeva një ngecje energjetike. Edhe kjo tregonte që ajo këtu e kishte, do të thënë që ndjente se ishte rëndes për tjerët, ndjente se nuk ishte dhurat për botën. Dhe unë këmbë ngula aty, ti e dhurat për botën, ti e lumturia e krijimit, i thash, ti e dhurat për të gjithë njerëzit. Pranoj. Edhe qëndrova aty derisa ajo e pranoi, tha, po, unë jam dhurat për botën. Dhe aty shlirua komplet, u hap zemra përfundimisht. Dhe kjo është lumturia ime më e madhe. Kjo është lumturia ime më e madhe kur e shoh që ju arrini ta donin veten deri në pikën e fundit. Ta donin veten me gjithë zemrën tuaj. Dhe çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi faktikisht ishte se personat të cilët morën energjinë e shërimit pati shumë shërime. Kjo ndodhi në fakt meditimi për shërim ishte ditën e dytë, edhe qëllimi ishte normalisht të rrisnim energjinë, po si të thash, energjia u rrit jashtëzakonisht shumë edhe në meditimin e shërimit dhe pati shërime. Ishte një vajzë cili kishte ankth të theksuar, edhe në meditimin e shërimit ndjeu shumë dashuri, sepse unë ju them gjithmonë dërgoni dashuri. Ndjeu kaq shumë dashuri sa zemra nuk mund dhe do të bënte ndryshe vetëm u hap. U hap edhe ndjeu që ai tha një zot, nuk kam ankth për ty. Dhe nga ai moment pastaj,
Ajo tregoi se nuk ishte më as edhe një shenjë ankthi. Ishte jashtëzakonshme. Doli dhe foli në skenë. Kam edhe në video, do është videoklipi. Ishte edhe një djalë tjetër i cili kishte gjithashtu ankth të theksuar. Më lajmëroi pastaj më vonë, pas disa ditësh. Edhe na më lajmëroi ajo më dhe tha që Artemis nuk ka absolutisht më ankth. Është zhdukur ankthi, nuk është më pjesë e tij, është thjesht i lumtur. Kjo është shumë e bukur. Raste të tjera kishte ishte një rast tjetër që kishte ishin rregulluar hormonet. Dhe ishte zhdukur migrena sepse kishte çrregullim hormonal dhe migrenë. Rast tjetër që ishte një vajzë 14 vjeçë dhe kishte migrenë shumë të theksuar, nuk rinte dot në sallë. Ditën e parë nuk rinte dot në sallë edhe ima ishte pak e shqetësuar, më tha çfarë të bëj, ri tash unë qëndro. Qëndro dhe le të fokusohet në meditim se do bëj meditimin e shërimit. Pas meditimit të shërimit ishte komplet e lirë nga çfarëdo lloj dhimbje dhe ka qëndruar me qejf, kemi kërcyer dhe kur është kthyer në shtëpi pastaj ishte thjesht e lumtur, tha ajo, më shkroi ti është shumë e lumtur. Edhe ka patur dhe pati shumë shërime të tjera, ishte vërtet e jashtëzakonshme. Dhe kjo faktikisht ndodhi fal shumë faktorëve. Dhe duat ju falenderoj dhe të gjithë ju që e bët meditimin e shërimit. Në rastin kur ajo vajza e tha në skenë faktikisht, unë një ngrita të 6 persona që dhanë, që bën meditimin e shërimit, që ishin shërues, një ngrita në skenë dhe i thash, këto e bët ju urime, përgëzojnë një vetën. Dhe ishte një moment shumë i bukur. Atere... Çfarë kam, se kam shënuar në disa gjëra, ndodhën aq shumë gjëra sa duhet i shënoj. Duhet i shënoj, kanë ndodhur aq shumë gjëra të jashtëzakonshme 3 ditë. Kishte persona të cilët më përpara faktikisht kishin ankthe të ndryshme, kishin fobi të ndryshme, ëndra të frikshme natën dhe më than pastaj që ishte zhdukur komplet, nuk kishin më frikë. Në ëndra pastaj kishin ëndrat pastaj dilin me dritë dhe në mëngjes ngriheshin shumë të lumtur dhe kjo ishte shumë e bukur. Pra ka ndryshuar energjia. Është harmonizuar sistemi nervor dhe ka ndryshuar energjia. Për pak kohë shumë persona kishin ardhur faktikisht në një pikë shumë të ulët të jetës së tyre dhe ju duhej që të merrni goxha vendime të rëndësishme. Dhe pastaj pas workshopit më shkruajtën se realisht ishin në zgjidhur shumë gjëra. Pra kishte një grua kishte hipotekën prej shumë vitesh që nuk ja zhbllokonin. Edhe direkt pas rritit të erdhi mesazhi që hipoteka ishte gati. Një mesazh tjetër kishte marrë intervistë për punë, për të ngritur në detyrë. Dhe pra shumë gjëra, shumë situata ishin zgjidhur dhe shumë persona thanë që kemi marrë vendime të reja për jetën tonë. Dhe prandaj më erdhi frymëzimi që doja ta bëja këtë live bashk për të treguar se si të gjejm zgjidhjen në jetën tonë, sepse aty kuptuaj qartë. Aty kuptuaj qartë se zgjidhjet në jetën tonë ne mundemi që t'i gjejmë dhe mundemi t'i sjellim në jetën tonë në momentin që rrisim energjinë, kthehemi në zemër, harmonizojmë sistemin nervor, në momentin që ne ngrejmë ndërgjegjen tonë. Dhe ka disa hapa për gjetjen e zgjidhjes, po doja të them pastaj se cilat janë hapat. Do t'i bëjmë tamam hapat, do bëjmë dhe meditim për gjetjen e zgjidhjes. Dhe është rritje në ndërgjegje. Dhe tjetër, çfarë ndodhi tjetër, edhe ishte shumë interesante, shumë persona ndjen energji në trup. Është një energji, është një energji jashtëzakonshme, faktikisht, sepse ndihesh i gjallë. Ndihesh i gjallë edhe energjia pastaj nuk u largua, po do t'ju them edhe disa teknika pse si ta ruani energjinë. Është e thjesht në momentin që ti arrin të ndihesh energjinë, të ndihesh i gjallë, pastaj mundesh ta ruash atë energji sepse je gati që të meditosh çdo ditë, je gati që të jetosh në zemër, të jetosh më shumë brenda me emocione pozitive, me mendime pozitive, sepse nuk do ta humbësh atë energji. Po do t'ja u tregoj pastaj. Tjetër çfarë ndodhi?
ndodhën shumë gjëra. Fanta shumë gjëra fantastike. Persona të cilët ishin të avancuar, si e thash, edhe ata morën pjesë në workshop sepse rritet shumë energjia, mund të përjetosh një dashuri më të madhe, mund të përjetosh lidhjen me burimin, lidhjen me çdo gjë. Mund ndihesh plotësisht i lidhur me gjithçka, të ndihesh i plot. Edhe diçka tjetër që ndodhi, persona që erdhën në fillim faktikisht u futën shumë thellë sepse dham shumë baza shkencore së bashku me Marvinin. Edhe disa metoda për menaxhim emocional, kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Tjetër, se po i lexoj këtu te letra. Ishte shumë e bukur. Faktikisht diçka që kam shënuar këtu është vendimi dhe u bën të palëkundur për të vazhduar meditimin, sepse çfarë ndodh është se ndonjëherë kemi dyshime, domethënë a na ndihmon, a s'na ndihmon, apo ata bëj çdo ditë apo jo, dhe në momentin që ti e kupton se si funksionon sistemi jot nervor, si funksionon zemra, mendja, si jemi krijuar ne, në momentin që ti e kupton, aty e kuptuan se ne jemi krijuar në mënyrën më perfekte nga krijimi, nga inteligjenca universale, nga Zoti, nga kudo ku ju të besoni. Mjafton të besoni se ka diçka që të ka krijuar, një inteligjencë universale. Dhe në momentin që ti e kupton se kjo inteligjencë universale të ka krijuar në mënyrën më perfekte, më unike, më të jashtëzakonshme, e shek mënyrën se si është krijuar trupi dhe thua wow. Unë jam ky, qelizat funksionojnë në mënyrë perfekte, zemra re në mënyrë perfekte, gjithçka në trupin tënd është krijuar në perfeksion. Dhe si ka mundësi që ky perfeksion të dështoj? Nuk ka, nuk ekziston dështimi. Po ne thjesht tërhiqemi ndonjëherë nga problemet e jashme, bota na tregon se jo s'ka mundësi, jo probleme të ndryshme, harojmë kush jemi. Harojmë që jemi perfeksion dhe jemi pasqyrë krijimit. Harojmë se kush jemi. Dhe e rëndësishme është është e vërtet. E rëndësishme është që të kujtohemi kush jemi, të kujtohemi që jemi krijuar në mënyrën më perfekte, më unike. Dhe nuk jemi krijuar që të vuajmë. Nuk na ka krijuar që të vuajmë. Na ka krijuar që të kthehemi sërish tek burimi. Dhe u kthyem të tre ditë, u kthyem tek burimi. E kthyem pasqyrën e kthyem nga bota jashtë, e kthyem nga burimi. Zemra jonë, e këthujem të trupit, e mëndjet, e shpirtit, e ajo inteligencë universale që na ka kryuar. Pra u lidhëm e burimin, edhe kjo e rriti energjin, njërë zakoni shumë, rriti dashurin, pa fund, undje energjia, ndje i prekshme, ishte realisht, kur energjia rritet aj shumë, sepse normalisht matet me aparatura që të Sputnik, shumë e mërë interesant, kur energjia rritet aj shumë, ndjetë si e prekshme, dhe realisht ndjetë e prekshme, ndjetë energji edhe jashtë edhe brënda te, e shumë gjë e bukur kër e përjeton. Dhe, pra si e thash, e kuptuam se kush jemi, kujtuam se kush jemi dhe më u bën shumë të vendosur për të vazhduar meditimin dhe kjo është diçka shumë e bukur sepse kuptuaj që meditimi është lidhje me veten tënde. Dhe meditimi të ndihmon faktikisht që ti të arrish edhe zgjidhje për veten tënde. Po i kthehemi edhe pjesës që të zgjidhjes, unë do të them edhe disa pika çfarë ndikoi te shërimet, kam bërë disa pika dhe si e thash ndikoi rritja e energjisë, ndikoi dashuria. Si e thash, kishte një dëshuri të jashtëzakonshme aty, u krijua realisht një botë tjetër, një ambient komplet ndryshe, një ambient ku të gjithë ne u bëm një. Kishim dhe, po shikonim faktikisht për parasyve që ndodhin shërime, dhe kjo e shtoi akoma më shumë energjinë, e shtoi akoma më shumë besimin. Si e kam thënë që në momentin që dikush në fillim qiroti pari, atëre të gjithë të tjerët marrin sikur marrin forcë, marrin energji, edhe marrin më shumë besim dhe qirojnë edhe të tjerët, sepse ne jemi dritë për njëri tjetrin, mos e haroni asnjëherë. Ti je dritë për botën, ne jemi frymëzim për njëri tjetrin. Në momentin që njëri nga ne shërohet, të gjithë shërohen, sepse ne jemi një zemër.
Prashërimi është brenda te, nëse dikush është shëruar nga një sëmundje, ti je shëruar nga ajo sëmundje. Në zemrën tënde është informacioni i shërimit, sepse ne jemi një zemër. Është një energji që na lidh, ne jemi një. Dhe kur e shpjegoj me fushën kuantike, kur tregoj frekuencat në fushën kuantike, frekuencat na lidhin të gjithëve në bashk. Dhe kur dikush shërohet nga ankthi, shërohet nga migrena, shërohet nga çrregullim hormonal, shërohet nga çfarëdo lloj gjëje që ti ke dëgjuar apo ke parë për shërime, ai shërim është brenda te. Të gjë mbajni mend. Ai shërim është brenda te dhe mos u ndal asnjë moment. Të bësh meditime, të lidhesh me trupin tënd të shëruar, të shëndetshëm, të lidhesh me të ardhmen tënde që ta ndihesh tani sikur po ndodh tani. Dhe pra ne ngrim njëri tjetrin, ne shërojmë njëri tjetrin dhe këtë e vërtetuam te në pak ditë, në ato 3 ditë. Pra përveç dashurisë, energjisë, përveç ishte edhe diçka, një qëllim i përbashkët. Kur bëhesh një dhe ke një qëllim të përbashkët, atëre energjia rritet akoma më shumë, sepse asnjë nuk remon kundër, si të thuash. Të gjithë remojmë në të njëjtin drejtim, të gjithë qëllimi është të ecim në të njëjtin drejtim. Këtë e bën të rritet shumë energjia. Dhe harmonizimi pastaj, harmonizimi i zemrës me mendjen. Dhe si ta arrim pastaj këtë energji, si ta arrisim këtë energji në jetën tonë të përditshme, sepse është kjo energji e cila na ndihmon të zgjidhim situata shumë të vështira në jetën tonë. Një situatë për shembull që kam unë kam zgjidhur shumë situata në jetën time. Çdo lloj situate që më vjen e shikoj gjithmonë si sfidë, e shikoj si diçka që, okay, në rregull vjen diçka dhe kjo një gjë që mua po më vjen, pra gjëja parë që të bëni, ndryshon perspektivën, ndryshon mënyrën se si e shikon atë gjë. Çdo lloj sfide që të vjen është një shenjë nga jeta, sepse jeta do të ngrejë në nivelin tjetër. Ajo sfidë që të vjen, nëse për ty, për veten e vjetër, është blok, është fundi vetes së vjetër, atër ky është fillimi vetes së re, mos e haro asnjëherë, është fillimi i diçka e të re. Ajo sfidë që ty po të vjen është diçka që do të zgjojë brenda teje një fuqi. Do zgjojë një superfuqi brenda teje, të cilën ti nuk e dije që e kishe. Po ajo zgjohet vetëm sepse vjen kjo sfidë. Diamanti krijohet nga presioni, perlat brenda guackës krijohen nga rëra që vjen edhe i gërvisht, i gërvisht. Mund të mos na pëlqej dhe e kuptoj shumë mirë, por nuk na pëlqen sepse nuk dim se si të përballim. Por në qoftë se dini se si të përballni, do filloni që dhe sfidat t'ju vinë lezetshëm. Çfarë, për shembull, ishte një rast, kisha një, po them një rast shumë të thjeshtë. Publikova, kisha një paper për të publikuar, edhe çfarë ndodhi kur ti publikon një paper, një publikim shkencor, ka nevojë që të vlerësohet edhe nga të tjerë ky publikim shkencor. Edhe merrti vlerësimin nga jurnali, pra nga gazeta në të cilin e doja ta publikoja, dhe nga ato që ata kishin shkruar, na duhej si grup shkencor të punonim edhe 3 muaj të tjerë për këtë kërkim shkencor. Edhe më thash, jo, s'ka mundësi, nuk do punojmë edhe 3 muaj të tjerë. Pra në një farë mënyre kjo ishte një sfidë. Edhe e mora si sfidë, thash, ka një zgjidhje, sigurisht që ka një zgjidhje. Për të kaluar për te kësaj gjëje. Për shembull, gjithmonë se unë kam se filluam me pjesën e zgjidhjes, si të gjem zgjidhje. Në momentin që ti ke një problem, çfarë ndodh, domethënë mendja përpiqet që të zgjidh problemin. Përpiqet mendja, bëhet pasuron problemin, bëhet edhe mendja lëmsh, edhe këtu ka lëmsh, këtu ka lëmsh. Mendja përpiqet tani të shkojë problemit, të bjerë me kokë problemit. Ai bëhet më i madh, ai ngatrohet akoma më shumë. Edhe çfarë ndodh tani? bëhet një rëmuj më i madh, e keni parasysh ndonjëherë që problemet gjithmonë duket sikur shtohen, duket sikur ose sikur e zgjidhni problemin, thua po unë e zgjidha këtë, pse doli një problem tjetër. Edhe kjo ndodh sepse faktikisht mendja në atë nivel energjetik që është, në atë gjendje që është, mendja kalon pak në stres dhe i fik kur ti përpiqesh të zgjidhësh një problem, mendja i fik ato zona që janë krijuese, që krijojnë, pra i fik ato zona që realisht ndihmojnë në zgjidhjen e problemit, është paradoks, por kështu ndodh. Edhe aktivizon zonat e rrezikut. Tani zonat e rrezikut nuk janë krijuese, zonat e rrezikut janë thjesht që tregojnë të thonë që vrapo. Normalisht në jetën tonë nuk kemi nga të vrapojmë. Në qoftë se kemi nga të vraposh, super, po nuk besoj.
nuk besoj. Kështu që kjo pjesë e trurit që aktivizohet, kur ka problem, nuk na ndihmon në zgjidhjen e problemit, thjesht e bën më të madh. Dhe ne kemi nevojë të aktivizojmë zonën krijuese. Pra pikërisht ato zonë të trurit që ndihmon në zgjidhjen e problemit. Dhe këtë e bën në meditim. Këtë e bën në meditim, se në meditim komplet trurin ti e harmonizon, harmonizon e kalon në var, aktivizon zonën krijuese dhe zona krijuese është ajo e cila çfarë ndodh gjen rrugë për të problemin, gjen rrugë alternative. Dhe në momentin çfarë bëra me publikimin shkencor këra në meditim, edhe merdi një frymëzim në meditim, sepse në meditim mund të vinë frymëzime, ose mund të mos ju vinë direkt, po do ju vinë më vonë, ose mund ta bëni disa herë një meditim dhe përgjigja ka për t'ju ardhur, mund t'ju vi përgjigja nëpërmjet dikujt tjetër, mund të vi përgjigja rastësisht ndonjëherë në internet, pra mund t'ju vi përgjigja edhe gjatë ditës. Kur nuk e keni mendin dhe vjen frymëzim, mund të bëhet kështu, mund të bëhet kështu, mund të takoj këtë, mund të takoj atë, ose njerëz vin të takoj njerëz të caktuar, edhe ti e gjen në një farë mënyrë zgjidhjen. Dhe çfarë ndodhi, u takova me grupin shkencor, edhe diskutuam këtë gjë normalisht, çfarë ndodh, shumë interesante. Grupe shkencore, edhe kur kanë punuar në Austri apo në Zvicër, janë shumë strikt. Janë gjermane dhe janë shumë strikt. Nëse atyre i thua që ta bësh një gjë, ata do ta bëjnë. Edhe unë tani thash, këta do thonë që prit një sekundë, tani do futemi, do punojmë 3 muaj. Kur bëjmë bledhjen, ishte komplet energji tjetër. Ishte komplet energji tjetër, thanë që jo, pse do të punojmë ne edhe 3 muaj, kjo është gati si punim shkencor, është shumë mirë. Edhe, në rregull, thashë, atëre kjo është, kam një zgjidhje, se si mund ta bëjmë. I tregova dhe zgjidhjen, edhe që më erdhi në meditim dhe e pranuan zgjidhjen, ta bëjmë kështu atëre, thanë. E shkruajtëm një letër personave që kishin bërë vlerësimin fillestar, edhe se si do gjenë zgjidhja ndryshe, edhe çdo gjë shkoi ashtu siç duhet të shkonte. Do të thotë nuk kemi pse të punojmë edhe 3 muaj të tjerë për diçka që e kemi përfunduar. Pra kjo ishte diçka shumë e thjeshtë që unë aplikoj çdo ditë. E aplikoj çdo ditë faktikisht. Por që kjo është mënyra se si ti nuk ke pse të ngecesh tek frikrat e mendjes, nuk kemi pse të ngecemi tek problematikat që mendja na thot për momentin, sepse normalisht nëse është një problem në jetën tonë, nëse ne do dinim se si ta zgjidhnim, do ta kishim zgjidhur për momentin dhe mendja nuk di zgjidhje për te së kaluara, si do të thotë gjëra, do të përmend gjëra nga e kaluara dhe vetëm do të përmend gjëra nga e kaluara, edhe një zgjidhje nga e kaluara nuk është se do krijojnë një jetë të re, një të ardhme të re, do krijoj thjesht probleme të reja të ngjashme të kaluarën. Dhe çfarë ndodh tani? Ja, meditimin do ta bëjmë bashkë, pasi të mbarosh shpjegimin. Pra është e njëjta gjë në momentin që ti, nëse është një labirint, është ky labirinti dhe ti, nëse ti je brenda labirintit, brenda labirintit ti nuk gjen dot zgjidhje. Ke nevojë të ngrihesh sipër, pra në një energji më të lartë, zgjidhja gjendet kur do të shtojmë energji në trupin ton, në mendjen ton, në zemrën ton, të rrisim energjinë gjë e parë. Gjëja e dytë është që të ngrihemi edhe në ndërgjegje. Kur ti ngrej energjinë, kur ti do të them pasaj se si rritet energjia, kur ti harmonizon zemrën me mendjen, rritesh dhe në ndërgjegje. Pra jeni një ndërgjegje më e lartë. Jemi i pjekur. Çfarë thot ndërgjegje më e lartë? Do të thotë që në qoftë se ke një emocion në trupin tënd, për shembull, dhe normalisht shumica e njerëzve janë të zhytur thellë në atë emocion, do të thonë ti mendon se je ai emocion, dhe nuk ke rrugë dalje, do të thonë nuk di nga të dalësh sepse je i mbyllur te ajo kutia. Në qoftë se rritet energjia, dhe kjo bëhet në meditim, kjo bëhet edhe gjatë ditës, do ju tregoj pastaj, kjo bëhet në meditim, ti mundesh që të dalësh nga ajo kuti dhe të në një farë mënyre, çfarë ndodh kur rritet ndërgjegja, çfarë ndodh, ti ndihesh tani si një prind për atë ndjenjë negative që ke këtu. Ti tani je prindi, edhe ajo ndjenja negative që është këtu,
është si fëmia, ke parasysh kur ju ka ardhur ndonjëherë fëmia, edhe është ankuar për diçka, është stresuar, është shqetësuar për diçka, edhe po ju e dini që po stresohet kot, po mërzitet kot. Po nga ana tjetër keni shumë dashuri për atë fëmijë dhe thoni hajde, hajde mos e vrim mendjen. Edhe e njëjta gjë ndodh kur ti rritesh në ndërgjegje, bëhesh tamam, domethënë ti e shikon situatën nga një pozicion shumë i lartë. Tamam si ai prindi që e shikon fëmijën që po ça po bën ky se zgjidhje ka, është e njëjta ndjesi. Pra është e njëjta mënyrë dhe sot do ngjitemi lart mënyra se si do ta bëjmë meditimin. Do ja shpjegoj pastaj, është shumë interesante, do bëjmë të mëdhenj. E mbani mend kur thosha bëu i madh. Do bëjmë të mëdhenj sepse do rrisim energjinë në trupin tonë, do rrisim nijen e dashurisë. Tjetër tani, diçka për shumë që doja të tregoja, është edhe kjo, është tamam ideja e zgjidhjes. Nëse ti do ke një problem në jetën tënde. Dhe normalisht ke mendime të caktuara, ke emocione të caktuara, ke besime të kufizuara. Çfarë do ndodh? Pra mendja do përpiqet që ta zgjidhë atë problem në kuadrin e kësaj frekuence, në kuadrin e këtij realiteti, që është realiteti numër 1. Tani në qoftë se ti qëndron aty me të njëjtat emocione, të njëjtat mendime, edhe në qoftë se ti e zgjidh atë problem, nesër do dalë një problem tjetër i ngjashëm. A ju ka ndodhur ndonjëherë që sapo zgjidh një problem del një tjetër, po nga më doli ky tjetër, sapo zgjidha këtë doli ky tjetri. Arsyeja është sepse ne jemi në të njëjtën energji të ulët, në të njëjtën mendime të besime të kufizuara, emocione të ulta dhe është energji elektromagnetike, është matur dhe kjo energji elektromagnetike gjithmonë në një farë mënyre do futet në për situata të cilat krijojnë problematika të ngjashme. Çfarë bëhet me punën, me meditimin, puna jonë me meditimin, çfarë them unë kur është çlirim? Çfarë është një çlirim emocional? Çfarë është çlirim nga e kaluara? Çlirim nga e kaluara, çlirim nga kjo. Është çlirim nga emocionet e ulta, nga mendimet negative, çlirim nga e kaluara, çlirim nga çdo gjë që ty të mban, besimet e kufizuara dhe ti ngrihesh lart në një energji të re. Dhe unë gjithmonë them, tani hapi syt në një botë të re si një njeri i ri. Pse e them ashtu? Sepse është vërtet një realitet i ri, është vërtet një në këtë realitet. Ke mendime të reja, ke emocione të reja, ke besime të reja për jetën. Dhe janë këto mendime dhe emocione që të krijojnë energji nga zemra. Është energji nga zemra që përhapet. Dhe mbani mend gjithmonë, kjo energji nga zemra juaj do krijoj realitetin. Dhe zgjidhje do gjesh zgjidhje pas zgjidhje pas zgjidhje. Të gjitha zgjidhje do t'i gjesh pastaj në mënyrën më të mrekullueshme ose do vinte këtë në mënyrë surprizuese. Pra, diçka do ndodhi, do të vinë një frymëzim, do të vinë një ide, do të vinë, sepse jeni në një energji tjetër, jeni në një frekuencë tjetër, është fuqia e zemrës tënde, fuqia jote elektromagnetike e trupit, që tani tërheq një jetë komplet ndryshe. Dhe çdo gjë që të ndërmarrësh, pastaj do të hapi derën për një jetë komplet të re. Dhe prandaj unë gjithmonë, nëse më pyesni për zgjidhje të një problemi, gjithmonë keni parasysh të ngriheni lart emocione, sepse kjo do ju ndryshoj, do ju shpëtoj përfundimisht nga ato probleme që mos përsëriten më. Se ja e zgjidhe një herë, po pastaj pse do të kalosh gjithë jetën të zgjidhësh vazhdimisht të njëjtat probleme. Ne rritemi, përparojmë gjithmonë jemi aty, jemi në këtë jetë të përjetojmë një ëndër më të madhe, të krijojmë diçka më të bukur për veten, dhe të shprehim veten tonë. Dhe në këtë rrugë ku ti shpreh veten tënde pastaj, gjithë jeta të mbështet. Është shumë interesante kur ti arrin që të lidhesh me veten tënde të vërtet dhe nuk ke gjithë maskat kanë rënë, gjithë pretendimet kanë rënë, nuk je më i varur nga, nuk do më t'i mbushësh mendin asnjëriu, t'i bësh qefin asnjëriu, se ndonjëherë zgjidhje, ne kërkojmë zgjidhje në jetën tonë, ndonjëherë jemi të shumë të kushtëzuar nga bota jashtë dhe duam që t'i bëjmë qefin këtij, t'i bëjmë qefin atij, ndonjëherë shkelim veten. Aty në atë moment, në çastin që ti çlirohesh komplet, ti do mendosh për veten tënde, për jetën tënde dhe më vonë do shohësh që edhe njerëzit e tjerë do të mbështesin, sepse energjia jote është ndryshe. Dhe çfarë kam shënuar tjetër këtu tek pjesa
E, pra si të gjejmë mundësi për veten time, si të zgjidh problemet në jetën time. Pra hapi i parë është të ndryshojmë këndvështrimin. Çfarë bëjmë ne? Ne ndryshojmë këndvështrimin. Në qoftë se po e shikojmë problemin nga ky pozicion, fillojmë ta shohim nga ky pozicion tjetër dhe nga ky pozicion ne mund të shohim zgjidhjen. Si arrihet kjo? Arrihet duke kaluar në neutralitet. Dhe këtë do ta bëjmë në meditim. Pra në meditim do kalojmë në neutralitet. Do kalojmë në një pikë, pra thjesht do shkëputemi nga ambienti, çdo gjë që të më që na rrethon, kujtimet, mendimet e tanishme, emocionet e tanishme, pra ka një lloj shkëputje. Nuk je investon aq shumë energji tek problemi, po tani energjinë që e kishe investuar tek problemi e investon tek vetja jote. Dhe në momentin që ndodh ky investim i energjisë tek vetja jote, ndodh një ndryshim i ndërgjegjes, pra ndodh një rikalibrim. Është shumë interesante dhe thjesht ke nevojë ta provosh. E di që në fillim kur je te kjo pika, nuk e beson që ekziston kjo pika, po ekziston, më beson që ekziston. Dhe diçka shumë e rëndësishme është që të kemi parasysh edhe gjatë ditës se ku e investojmë energjin ton, ku e investojmë mendimet tona. Bëni një bilanc në fund të ditës se ku e ke investuar energjin tënde. E ke investuar më shumë tek mendimet negative apo e ke investuar tek mendimet pozitive? Bëj një bilanc të energjisë se ku ka shkuar. Edhe ky bilanc që ti do bësh do të qartësoj shumë dhe do të ndihmoj jashtëmase në mënyrë të tillë ku ne në momentin që ne i masim. Është shumë interesante kur truri e dallon që ti po e mat, është shumë interesante sepse gjatë ditës vetë truri do filloj të mendoj pozitivisht. Është thjesht kjo teknika që ti je duke e matur trurin, është shumë interesante, vetëm një teknikë që ti je duke e matur, truri i thot, po më mat. Edhe op kalon te pozitivja. Edhe është diçka që ti mund ta bësh për veten tënde. Po bëhet bilanci tamam. Dhe kjo të ndihmoj, me kalimin e ditëve do shikoni që vetë truri do filloj të investoj më shumë tek mendimet pozitive dhe kështu ruhet energjia. Kjo është mënyra se si ne ruajmë energjinë, pra gjithmonë të shohim se ku e investojmë energjinë tonë, më shumë tek problemi apo e investojmë tek frymëzimet, tek idetë e reja, të lexojmë diçka më shumë, të informohemi pak më shumë, ndoshta të mund të jemi të hapur ndaj takimeve të reja, mund të takosh persona të rinj, ndonjëherë edhe thjesht një takim me një person që bën mund të japë zgjidhje që as nuk e kishe menduar. Pra është diçka që është energji që ndryshon brenda teje, sepse kur ti dhe mos e fajsoni veten, shumë e rëndësishme kur ta bëni këtë monitorimin, mos e fajsoni veten, jepini vetes pranim dashuri, sepse keni nevojë shumë për mbështetjen tuaj. Kjo është shumë e rëndësishme që rrit energjin, çfarë rrit tjetër energjin përveç bilancit, dhe mbështetjen ndaj vetes, përgëzoje veten edhe për gjëra më të vogla, përgëzoje veten për çdo lloj gjëje. Ishte një dhe thuaj vetes që meriton, pi një kafe meritoj, pjesë e meriton, çdo lloj gjëje dhe diçka të vogël. Pra merrni informacione të ndryshme, lexoni dhe libra frymëzues, diçka ose mund të lexoni libra që kanë të bëjnë me problemin që jeni duke hasur për momentin. Ka shumë libra interesantë që tregojnë për shembull për një pjesë teorike, po tregojnë edhe ngjarje personale. Dhe mund të gjeni shumë persona që ndoshta kanë hasur në të njëjtin problem që hasni edhe juve dhe ata kanë gjetur zgjidhje. Prandaj pra mos e fajso veten, përgëzoje veten, mirëkuptoje, falenderoje dhe investoni në emocione pozitive dhe kujto gjithmonë momentet që ke patur sukses. Në momentin që ne hasemi me një problematik, shumë e rëndësishme është të kujtojmë vetes se çastet që ne kemi patur sukses. Mendja, çfarë ndodh, domethënë mendja gjithmonë do ndjek zemrën tënde. Mbaje mend, mendja jote do ndjek zemrën tënde dhe mendja jote nuk mundet dot të ngjitet më lart se zemra.
prandaja, çfarë krijoni në zemrën tuaj, ndjenjën e suksesit që tashmë ja dolët dhe prezantojeni këtë ndjenjë, prezantojeni mendjes tuaj dhe mendja juaj do e krijojë këtë gjë në jetën tuaj, do krijojë planin e zemrës. Sepse mendja është aty për të krijuar, mendja është një gjeni jashtëzakonshëm, është aty për ju. Po mendja nuk është që të gjej, mendja nuk është për të gjetur zgjidhje. Zemra është të gjej zgjidhje dhe zemra është ajo e cila të lidh me frymëzime, me ide të ndryshme, me një jetë komplet të re. Dhe zemra pasaj do informoj mendjen. Prandaj mendja jeton me fuqinë e zemrës. Dhe keni për të jetuar jetën më të bukur që keni ndërruar ndonjëherë, në momentin që mendja dhe zemra janë një dhe bashkëveprojnë me njëra tjetrën, në momentin që ju qëndroni dhe qëndroni pak me veten tuaj, bëni një retreat të vogël çdo ditë. Një retreat të vogël, shkëputuni pak nga jeta e përditshme. Le të mos presim që të na ndodhë një pandemi tjetër, që ne tani të izolohemi nga bota dhe të merremi me veten. Merru me veten çdo ditë. Gjej një moment për veten tënde. Një moment shkëputje. Pra kjo është shumë e rëndësishme. Ani po shikoj këto grafikat, erdhi rada meditimit. Mirë, paka shumë i thash. Okej, në rregull. Edhe diçka tjetër. Ku është kjo? Si e thash dhe diçka tjetër për të, si të gjejmë mundësi, është të bëjmë një reset, se ndonjëherë jemi shumë të fokusuar tek problemi dhe jemi brenda kutisë. Do të dalim nga kutia. Si të dalësh është të bësh një reset, ose shkëputu, edhe shkëputu vëmendje, po edhe shkëputu dhe fizikisht, ndoshta shkon në natyrë ose mund të zhvendosesh në ndonjë ambient tjetër, mund të ndryshosh diçka te shtëpia. Diçka që bëj shpesh është se ndryshoj gjëra të vogla te shtëpia. Për shembull këtu mbrapa kam ndryshuar këtë pjesën e luleve. Edhe çfarë bën këto ndryshimet e vogla? Të nxjerrin nga e zakonshmja, të nxjerrin nga subkonshenca dhe të bëjnë gjithmonë më shumë krijues. Domethënë ti e ndjen sikur po jeton gjithmonë në një ambient të ri, në një jetë të re. Pra, bëni një reset dhe ktheni të gjithë energjinë tek vetja juaj. Diçka tjetër, po dhe thash, domethënë disa dëshira janë të kushtëzuara nga jashtë dhe nuk në momentin që ne lidhemi me veten, rritemi në një energji më të lartë, atëherë ky është momenti që ti vërtet do lidhesh me zgjidhjen që të përshtatet ty më mirë dhe jo që të përshtatet botës më mirë. Dhe diçka tjetër është përveç të kthehemi te vetja jonë dhe përveç të informacionit të marrim është që beso se ka diçka për te i blokut që mund të ndjesh për momentin, besoj që ka vërtet ka zgjidhje, sepse një ndërgjegje aktuale nuk mund të shikoj për të shikoj lart mbi labirintin. Dhe ky besim do të mbaj aktiv, do të bëj që ti të bësh meditime çdo ditë dhe do e shohësh që zgjidhja do vi. Dhe zgjidhja do vi në mënyrë më të mirë, më surprizuese për ty. Kjo më ka ndodhur gjithmonë, sërish dhe sërish. Kjo i ndodhi edhe pjesëmarrësve të workshopit dhe prandaj frymëzova për këtë temë sepse më shkruajtën pafund, kishin gjetur zgjidhje të ndryshme, kishin marrë vendime të reja për jetën e tyre. Pra u zhbllokuan shumë gjëra në jetën e tyre dhe kjo erdhi nga rritja e energjisë, nga shkëputja që bën, nga dashuria që kishin për të krijuar diçka të re në jetën e tyre. Ishte. Prandaj tani do ta filloj me meditimin. Jeni gati? Do ta shkundim. Kudo ku jemi do shkundim rritjen globalisht. Gjithë bota do e ndjejë që ne jemi duke medituar sot. Tani, si është meditimi? Në qoftë se këtë do ta imagjinojmë që është bota aktuale, domethënë jeta jote aktuale me problemin aktual. Ne do fillojmë meditimin dhe do shkëputemi. Pra, do shkëputemi dhe çfarë është shkëputja? Shkëputja nuk është asgjë tjetër veç se është thjesht ti shkëput vëmendjen tënde nga ambienti ku që të rrethon. Shkëput në një farë mënyrë vëmendjen nga vendi ku je, nga divani, nga dhoma, shkëput vëmendjen nga njerëzit në jetën tënde, qoftë ndonjëherë shkëput vëmendjen dhe nga emri, identiteti. Pra, në një farë mënyrë nga çdo lloj gjëje që të lidh me të kaluarën, bën një shkëputje, bën një reset. Dhe çfarë ndodh, domethënë, këtu
ne lëshohemi në një farë mënyrë, do them që ndjeje hapësirën e thellëteje. Tani çfarë është kjo hapësirë? Është thjesht këtu hapësira ku jemi ne, por nuk është se nuk ka asgjë tjetër që historia thon, nuk ka ascende, nuk ka as njerëz të tjerë që të na kthejnë tek kaluara, nuk ka orendi. Pra në një farë mënyrë thjesht heqim të kaluarën. Dhe lidhemi në një farë mënyrë, lidhemi me burimin. Lidhemi me burimin. Çfarë është burimi? Është thjesht inteligjenca universale që na ka krijuar. Lidhemi me atë inteligjencë që na bën zemrën të rrah, kudo ku ju besoni, lidhuni me të, me atë që na ka krijuar. Dhe ajo është energji e jashtëzakonshme, është një burim i pashtershëm, dashurie e madhe, është një energji e madhe që na jep jetë. Dhe ne lidhemi me vetë jetën, lidhemi me vetë jetën. Dhe këtu, çfarë ndodh, do them që tani bëhu i madh, edhe thjesht do ta imagjinosh që je i madh. Nuk ekzistojnë ato energji. Nuk në momentin që se mua më çuditsin disa komente, nuk ekziston asnjë gjë. Ne lidhemi me dashurinë. Ekziston vetëm dashuria. Çdo gjë tjetër është mendja. Çdo gjë tjetër është mendja. Ekziston vetëm dashuria. Të gjitha ne lidhemi me dashurinë, lidhemi me një dashuri të madhe, lidhemi me vetë burimin e jetës, me krijimin, dhe është ajo dashuri që të ka krijuar, është vetëm dashuri, është thjesht, është e vërtet, ekziston vetëm dashuria. Dhe gjithçka tjetër janë krijime të mendjes. Po në momentin që ne shkëputemi, atëre edhe bllokimet e mendjes largohen, sepse ne shkojmë në zemër. Dhe në zemër ka vetëm dashuri. Në zemër nuk janë më ato bllokimet e mendjes. Në zemër jemi ulur dhe pastaj më vonë do shtrihemi. Unë do them pastaj që bëhu i madh. Do them që bëhu i madh, edhe do them që ndjeje dashurinë dhe lidhemi me dashurinë. Bëhu i madh edhe pastaj përjeto që ti je i plot. Bëhet shumë e rëndësishme kjo pjesa, të përjetojmë plotësi. Domethënë të përjetojmë që ne bëhu i madh, ta imagjinosh që trupi jot bëhet i madh, ndoshta një trup i madh dritë, je gjigant, je i madh në dritë. Dhe pastaj do ju them ndjeje dashurinë dhe pastaj do ju them që bëhu i plot dhe se ke gjithçka. Dhe çfarë bën? Kjo të rrit në ndërgjegje, të rrit në energji, dhe është çelësi që thash për të gjetur zgjidhje për problemin. Tani ne do krijojmë pasaj një mendim, që problemi është zgjidhur, që situata është zgjidhur, që tani ka zgjidhje. Nga ky mendim do kalojmë në ndjenjë, do them që ndjeje tani. Dhe nga ndjenjë do zbresim në tokën e re, ku zgjidhja ka ndodhur. Dhe në këtë tokë zgjidhja ka ndodhur. Pra me imagina do vizualizojmë që zgjidhja ka ndodhur. Dhe do ecim aty, do ju them pastaj ecë aty. Do ju udhëzoj që ndjeja mbi rreth rrotull, pra do ta ndjeni tamam sikur rreth rrotull po ecni në atë tokë, në atë botë ku zgjidhja ka ndodhur. Dhe do vazhdoni ta ndjeni në zemër. Dhe mbani mend çdo gjë që ju ndjeni në zemrën tuaj, ju ndryshoni frekuencën e trupit. Ndryshoni fuqin elektromagnetike. Pra, atë energji që ju rrezatoni nga trupi, ndryshoni me zemrën tuaj në momentin që e integroni energjinë e re në zemrën tuaj, atëherë zemra juaj do rrezatoj energjinë e zgjidhjes.